Një grup studentësh kroat, të vendosur për të ndihmuar një mikën e tyre që të paguajë studimet universitare në Kroaci, kanë ardhur në Durrës për të grumbulluar të ardhura nëpërmjet ofrimit të shërbimit të masazhit. Një histori kjo sa e veçantë, as dhe e padëgjuar më parë, por që duket se funksionon mjaft mirë. Studentët kanë ngritur një tendë në bregdetin e Durrësit dhe përpara saj kanë vendosur një tabel me çmimet sipas minutave të caktuara. Masazhet janë një shërbim që përgjithsisht kushtojnë mbi 30 euro, ndërkohë çmimet e tyre janë fare simbolike, duke filluar nga 200 lekë të reja. Ata shprehen se këtë po e bëjnë në mënyrë vullnetare për mikeshën e tyre. We collecting money for our friend that she can pay the college and we don't wanna just Unë vi nga Kroacia, Shqipëria më pëlqen shumë. Vendi është shumë i bukur dhe njerëzit janë shumë të mirë. Kemi organizuar një projekt për një mikeshën tonë që të mbledhin para që ajo të paguajë studimet. Nuk duam thjesht të vim dhe t'i kërkojmë njerëzve para duke ju lutur të na ndihmojnë, por duam të bëhemi produktiv, të ofrojmë një shërbim që është ai i ofrimit të masazheve. Nuk janë të pak turistët që ndjehen të tërhequr nga ky aktivitet që ushtrojnë të rinjtë kroat, dhe duket se të ardhurat sa vijnë shtohen për ta. Dëshira që mika e tyre të ketë mundësi të studiojë duket se po realizohet, dhe kjo në një vend fare të vogël, por mikpritës, siç është Durrësi.